Përshëndetje, faleminderit gjithëve që keni gjetë kohë më bashkangjit në këtë takim informues, i cili mundësohet nga YMCA në bashkëpunim me zyrën e UNICEF-it në Kosovë, në kuadër të projektit Innovation Hub Gjakova. Në takimin e sotëm do të diskutojmë për rëndësinë e programeve të Upshift the Podium, programe të këto të cilat ofrohen edhe në Innovation Hub Gjakova. Qëllimi i këtij takimi është që të rinjtë dhe të rejat të marrin më shumë informata rreth asaj se çka ofrojmë konkretisht në këto programe, duke përfshirë projekt propozime, si të aplikojmë dhe sa janë mundësitë e financimit për këto projekte. Unë Nita Gjoshi, staff i YMCA-s, do të më moderoj këtë takim dhe bashkë me mua për të diskutuar rreth kësaj teme, kemi Timur Amici, cili është përfaqësues i zyrës së UNICEF-it në Kosovë, Dion Deva, fitues i projektit të tema, dhe Meriton Binokaj, fitues i projektit për ty. Si fillim, dua t'ju falenderoj gjithëve për pjesëmarrjen dhe vëmendjen tuaj, gjithashtu ju që po na ndjekni përmes rrjeteve tona sociale, nëse keni ndonjë pyetje, ju lutem komentoni më poshtë dhe stafi ynë do të mundohet sa më parë t'ju kthej përgjigje. Tani, si fillim, dua t'ju jap fjallën të pranishmive, nëse mund të bëj një prezantim të shkurt dhe më pas do të vazhdojmë me pyetjet të cilat janë të përgatitura nga të rinjt dhe të rejat. Timur, ose dikush për jush? Faleminderit Nita dhe njëherë për organizimin e këtij takimit. Atëherë, siç e përmendi Nita, unë jam Timur Amici, punoj në zyrën e UNICEF-it në Kosovë, në kuadër të programit të rinjisë. Si zyrtar për zhvillimin e adoleshentëve. Në kuadër të pozitës time, do të thotë kryesisht menaxhoj disa nga projekte që ne si zyra UNICEF-it i menaxhojmë dhe që kanë të bëjnë kryesisht pra me zhvillimin e të rinjve. Gjithashtu du me cekë se në kuadër të zyrës tonë kemi edhe laboratorin e inovacioneve, kuadër të cilit zhvillohen iniciativat të ndryshme për zhvillimin e të rinjve në Kosovë dhe do të pajisin e tyre me shkatësi të shekullit 21. Nderit. Përshëndetje, përvazhdoj. Unë jam Dion Deva, një përshëndetje shumë përshëndetje Nita, projektit TPEMA. Aktualisht jam drejtori ekzekutiv i projektit TPEMA edhe disa nën brende dhe tjera që i kemi kryu së fundmi. Një për të një është dhe mesh të mi. Gjithashtu edhe pjesë e një ekipi të mërkullushëm. Është kompania e cila i është ombrell e këtë një projekteve, quhet Team 8. Yeah, unë jam Meriton Binokaj, i komunit Gjakuës, jam antar i ndikusit. Gjithashtu ne kena morë pjesë në projektin Upshift, ku kena qenë fitus. Qëllimi ju në ka qenë që në atë grante sa paka shumë të mundohem me kryu disa gjërat vugla për dorota, edhe qëllimi ju në ka qenë që në më ato të sa paka shumë të mundohemi që ti aktivizojmë dhe ti vetë punësojmë personat më aftësit kufizun, duke ditë që të në Kosovë personat më aftësit kufizun janë shumë të nashkallum edhe besoj që Upshifti ka qenë një mundësi shumë e mirë në hajop një përparësi në këtë rritim dhe edhe sot do më thonë që jemi duke full na jemi duke vazhduat projekt e kena këtë në biznes shpesoj që edhe në tarmen vazhdojmë sa ma shumë që punojmë kësi projekt dhe sepse javlin. Faleminderit shumë. Faleminderit që ndodhët këto informata, atëherë pa më bërko po vazhdojmë me pytje në parë, nëse mujmë i marë mendimin e juj edhe si pjesë marës, edhe si përfaqësues të UNICEF-it, për atë se qëfar është Upshift dhe Podium? Atëherë, Nita, nëse mujmë në ndoshta prej aspektit, fillimisht prej anës të zyrës UNICEF-it, ma ndjeje edhe 2 pjesë marës, ndoshta prej përvojës tyre që kam pasë me këto dy initiativa, pra, Upshifti dhe Podiumi janë dy programe, dy iniciativa të janë zhvillu në kuadër të laboratorit të inovacioneve në zyrën e UNICEF-it në Kosovë, dhe kryesisht kanë për qëllim zhvillimin e të rinjve dhe pajisjen e tyre
me shkallësitë e buta, apo shkallësitë e shekullit 21, si që jam shambull komunikimi, zgjidhja e problemeve, inovacioni e tjerë, të tot janë shkallësitë të cilat sot kërkohen kryesisht kudo për punësim. Dhe gjithashtu, qëllimi këtyre iniciativave ka qenë që të instaloj të këta tri të të ndjenjën e qytetarisë aktive, pra që të jenë qytetar aktiv, dhe të ndihmojnë komunitetin ku ata jetojnë, kryesisht duke identifiku probleme që i preokupojnë ata, si dhe duke gjetur zgjidhje në bazë të këtyre metodave të cilat ofrohen në kuadër të këtyre dy iniciativave. Shumë e rëndësishme cek është që këto të dy iniciativat kanë lindë në Kosovë, po sidomos apshifti është repliku tani më në më shumë se 16 shtete, që të gondë do të thotë me të vërtetë se sa e rëndësishme ka qenë kjo iniciativë dhe suksesin e saj. Do shta pak edhe për përvojën, mu i me trepu edhe vetë pjesë marsit që kanë marë pjesë në këto iniciativa. Po, unë personalisht nuk kam qenë me prezentu projektin tonë, ka qenë një Arlinda, një ish kolege nga ekipi unë, po unë gjithashtu efektin e këtë në programëve e këmëni një zakonisht shumë. Edhe që ka kësha në fojtë që shtave të timuri, aftësitë e buta, një mungjesë e madhe që është në edukimin e arsimit bullt edhe të lartë, po ashtu. Në të lartë ka mundësi në disa universitetet edhe me mu edukun këtë mënyrë, po në shumitën jo, edhe ku kam qenë në fakultet në inxhinierisë mekanike, jo që jo. Si program, unë e kumë po që ka shërbi shumë si shortcut mes edukimit dhe aftësive të individit me tregun në përgjithsi, me kërkesat dhe nevojat e tregut. Si për shambull, qysh një ide, mos me mbet vetëm ide, po mu zhvillua e ide. Qysh një ide që na e kemi me dit është e nevojshme, apo nuk është e nevojshme për tregun. Edhe në qëfar forme mi gjetë resurset për mi zhvillu atë ide. Në dhënë, këto i kënë qenë pikat ku unë më po që ka ndiku jashtëzakonisht shumë mes lidhjes aftësive të individit edhe tregut që i kërkan ato. Faleminderit. Meriton, a ki më shtu diçka? Po sa i përket e apshiftin, mendoj që është një program shumë i qëllun, sepse në vetë që ku morë pjesë, më thonë, ka bo mundi të gjithë barabartë edhe në hajop një mundësi. Më thonë, e fshifti është e merë, e ki një ide, dhe të mundësojnë, dhe më thonë, gjatë atyre 3 ditve, që ti me zhvillu, pastaj me implementu në mënyrën me tjërë, se që gjatë atyre 3 ditve ti më thonë shumë gjonë, ndërshëta që si këti të përpora, qysh një problem me zgjidhë. Edhe kjo është edhe mënyra e financimit që është mi përdori financat për mësë me abozu. Pastaj edhe one që ku morë pjesë edhe si mentor. Kjo është një plus shumë i madhë për mund sepse arri që të komunikoj edhe të zhvilloj apsi komuniku se me tri duke po edhe problemet që ka komuniteti unë që është me mund na një zhjith në mënyrë madhë njërë në përmet këtëre programeve. Përse si këtën shumë programet që luara. Që shëtë këtë dhe ju që është dishka që ju nevojit të trive dhe është të rëndësishme. Sa në nëni se pjesmarja në këto aktivitete ju nevojit të atyne dhe është të rëndësishme për ta? Po, Nita, po du me përmend do thotë që ne dim gjithë nivelin arsimit në Kosovë e kemi pa dhe në bazë të testit të PISA-s, si dhe një kosisht edhe nivelin e papunësisë veçanërisht tek tritë, dhe pikërisht këto dy iniciativa janë zhvillu duke u bazu në këto dy çështje, pra dy çështjet më kryesore që sot e preokupojnë çdo të rinë Kosovë. Dhe vetë duke u nisë nga ky fakt, do thotë është janë tetë rëndësishme këto dy iniciativa, sepse i ndihmojnë këtyre të rive, sidomos në këtë tranzicionin që e kanë prej shkollimit në punësim, dhe që përmendëm edhe më herët i pajisin ata me disa shkatësi të buta të cilat sot kërkohen
gjatë punësimit, po edhe në jetë në përgjithësi, edhe sidomos fakti tjetër është që ndihmon këtyre trive që të jenë aktiv, pra të miren me çështje që i preokupojnë ata, dhe vetë do të gjenë zgjidhje dhe të implementojnë ato. Mendoni se po, varë. Ka me ndry, shamëll për marrë e të vitë, ja une mas disa ku me këtë projektin e përshëfë këmë arrit që më aktivizu edhe tashti kom zhvillaj dhe më thonë këtë par projektin halo që më ka shërpy shumë edhe besoj që antarë me do të vazhdojmë me këtë aktivitet se ja vlinë. Po të është ta më lidh me Timurin, në është ta ishkone rëndësishme mi të cekë bashkë qka ka matë testi visës. Isak nuk ka matë volumin e mësimit ose sasin sa mësojnë në shkollë, edhe ansojnë apo nuk mësojnë. Po sa që ato aftësi e jemi të aftë mi përdorë në jetën tonë jashta shkollës, në tregu në punës. Më dojnë për qëto edhe besoj që është shumë rëndësishme. Pjesa tjetër, ku pse është një mundësi shumë në atë qliru potencialet që i kemi. Deri në kohën për pak para përfundimit fakultetit, gjithë kemi kriju aftësi tona, jemi shkollu, kemi marë informacion të jashtë zakonshëm, po qysh ato mi përdorë, edhe veç pse ka ndodhë lidhja edhe futja në treg, edhe zhvillimi të në aftësive të buta, personalisht, në qëtë moment une si djenë jëm pjesë e një grupi shumë mirë, i cili kemi zhvillu, kemi bashkë themelu projektin kundër ndotjes ojrit TPMA, që mendoj që unë shumë i sukseshëm për qëtë salkun, edhe do tjetë, që edhe shumë projekti tjera do tjenë në zhvillim. Prej projektit TPMA kemi pas shumë letë një aftësin me hopë me kryu brendit tjera. Tash për momentin e kemi brendin Meshkmi edhe që jemi të punu, i cili për këtë reguat shumë i sukseshëm. Pas brendit Meshkmi, ne arritëm prej maskave tjeshta që keni produkt që fillimisht u përdor për ndotjen e ojrit, mas nëj ajo ke fatën fatkeqësi që orrit kërkesa për shkak të virusit. Tash jemi i gatshëm për një hap edhe fabrikën e prodhimit maskave medicinale. Do thotë, këtë këto fal aftësive të buta. Edhe mënyrën e shitjes të gjitha produkteve tona e kemi zhvillu platformën të nashon shpet dhe do të hapet është Omega Shopping Online. Po dhe më thonë, mrena 2 viteve, ne para 2 viteve kanë qenë pa imagjinueshme për mu personalisht dhe për grupin që li të takoj, mi zhvillu edhe mi kryu disa gjëra, disa projekte, disa produkte edhe me më bukë të vitit për tregun. Po, falë që në iniciativa dhe programeve që kemi qenë pjesë mars, ju në qiru këto potencialet që i kemi pasë. A më nëni se pjesëmarja në këto workshop ose punëtori ndihmon në rritjen e bashkëveprimit mes trive? Po, Nita, nëse banë më lirë, dhe thotë gjithë të dy këto iniciativat, pra i gjithë procesit në për cilin kalojnë këta tri, është gjithë i dizajnum në atë formë që këta duhet të punojnë në grupë. Pra prej fazës 0, që ne e quim që është faza e parë fillestare ku ta ti të vinë me një problem që i preokupon ata, dhe mandej mundohen me identifiku grupin e cakut, pra dhe persona tjerë relevant që të lidhen me të, mandej edhe kjo punëtoria 3 ditore që zgjatë, edhe pastaj për grupet fituse periuda 3-6 muaj ku ata kanë kohë për me implementu projektin, marrin financa edhe mentorim gjatë gjithë saj kohë. Pra të krejtë këj proces është i formësum në atë mënyrë që këta duhet me bashkëpunu në një grup i trive, 3-5 veta, dhe e kanë mentorim gjatë gjithë kohës, kryesisht prej partnerve tonë, organizatave të shoqërisë civile, po edhe mentor të jashtëm të cilët janë profesionist, ekspert prej sektorit privat të cilët i angazhojmë në përmjet rjetit CSR,
në Kosovë. Këta indihmojnë këtyre trive do të duke udhëzu gjatë gjithë këtij procesi, edhe këta trit mundohen gjatë punës tyre identifikojnë se ku janë ato shkatësitë se cilit antar të grupit dhe i ndajnë detyrat e tyre dhe shohin se sa e rëndësishme është të punojnë në një grup edhe kur bashkëpunojnë se si munden do të arrijnë rezultat. Po, okay. Pa tjetër që ndikon në bashkëpunimin, edhe qysh edhe nisa këtë takim virtual, tua falenderu grupin. Pa grup, nuk mendoj që kishë mujt me bo diçka si individ, por shka kisha pas qef me të kësu, është që ndikon shumë në mendësin. Se bashkë mendësin, se ne jemi rritë me një kulturë ku me punu në nënkupton një orari caktun edhe një pagë caktunje. Zakonisht e cila vjen për një instancë më të lartë e që shë kina mësu për prindve puna shtetit, pra në shtetit, tënë me qenë punësu në shtet, që shtu e mi rritë, dësë i shumica. Po, qka na nuk në jem shumë rahat, është kër kryojmë punë edhe kërkojmë kënjëra materiale të cilat, shumë në cilave caktojmë vetë na. Në bazë vlerës që na mendojmë që e kanë. E në këtë mendësi, besoj se koha moderne, kapitalizmi modern, atëherë na obligon një poshtë këtë mendësi, e cilën nuk e marrin për kulturës tonë faktikisht, po atë që apet folte në programeve që jemi pjesë. Unë mendoj që të ka rritë, rritë bashkëvëprimin, sepse une shamëllë më pa qenë vizë vetë në këtë projekt, ndoshta s'ki shamujt me i arritë gjitha këtu pa grupin, përse se grupi edhe bashkëvëprimin me UNICEF, një mësejnë edhe shëqota tjerën, neve në kam dimu edhe shëqota në kësë dhe më thonë, kjo përse se rritë shumë a shumë vëprimin, jo veç për një individ, po përse që du të me bashkëvëpru pa morë parasysh, situata, sepse nësone kisha morë vetë pjesë ndoshta kisha mund më arritë to që e këmë arritë sot pa me kolegë, dhe më thonë me kolegë që i këmë që jemi në projekt. Në bashkëpunim pëse që shërben shumë këtë rast. Okej, okay, faleminderit. Tash na shtam ndërprej pak edhe i kemi dy video ku dy pjesë marrëse në njëra në projektin Upshift dhe tjetra në At Podium ndojnë eksperiencën e tyre që kam pas në këto punëtori gjatë implementimit të projektit. Përshëndetje, unë jemi Una Qabën, 16 vjeçore, tashmë në përfundim të vitit e parë në gjimnazin e Dardushi. Unë bashkë me grupin tim në nëntor të vitit të shkuar, vendosëm që të merrnim pjesë në punëtorinë Upshift me idenë tonë për faqen universitare, ku kishim për qëllim të ndihmonim studentët e rinj të gjenin drejtimin e tyre të duhur dhe të merrnin informata të sakta dhe të reja. Ne gjatë kësaj kohe që punuam në këtë lloj punëtorie, u mentoruam nga mentorët dhe të shoqëruam nga stafi YMCA, i cili ishte gjithmonë aty pranesh dhe ofronin zgjidhje dhe atëherë kur ne nuk e gjenim. Madje ishin edhe kritikues, por këto kritika të kthyera shpesh në këshilla. Me që punët po shkonin aq mirë, ne fituam një lloj vetbesimi, edhe në rastin kur duhet të zgjedhëshim 5 grupe që do financoheshin edhe më tutje, ne u bëm pjesë e atyre grupeve dhe vazhduham deri në realizimin e projektit tonë. Në gjatë kohës realizimit, ne nuk ishim më pjesë në punëtorinë Upshift, për shkak se përfundoi gjithë shka aty, dhe përgjithësitë e tyra tona duhet t'i merrnim vetë. Mirë po nuk ishim prapë vetë, për shkak se mentorët tonë ishin udhëzuesit tonë më të mirë dhe ishim në kontakt gjatë gjithë kohës. Kështu që përfituam një diçka kaq të madhe, pse jo në mosh madhore, ne mund të bëjmë gjëra të mëdha, kështu që vetëm me punë, vetbesim, dhe është mirë të provojmë aktivitetet në YMCA, jo vetëm Upshift, dhe gjitha aktivitetet tjera
cilat e gjejmë veten, ju po presim tashmë të përfundojnë këto ditë dhe të promovojmë gjithçka që kemi bërë. Përshëndetje, unë jam Bujna Araqia dhe jam 16 vjeç. Jam antare e organizatës YMCA që 2 vite dhe për këto 2 vite kam marrë pjesë në shumë programe të ndryshme ku punëtoria po dijon ka qenë njëra për tyre. Në këtë punëtori kemi pas hapsinë të mjaftueshme për të shprehur mendimet tona, edhe ne individualisht ose si grup 5 antarë që kemi qenë, kemi pas mundësi mi kqyrë botën me një mënyrë tjetër edhe problemet e saj, duke mundu mi zgjidhë në pikpamjet të ndryshme. Na kanë ofru mundësi të ndryshme për zgjidhjen e problemeve në shoqëri, ku ne si grup kemi pas temën e shëndetit mendor edhe mendim të stafit të YMCA për programin Mental Health që kanë, kemi ofru të rejnve si një mundësi tjetër për me mujtë me gjithë problemet të tyre mendore edhe për të bërë dalimin me së mundjes dhe shëndetit mendor. Pra, që shofam edhe në video, shojmë eksperiencat e vajzave të cilat kanë fitu njëra për shëndetin mendor, se si mujem mi sfidu këtë stigmë, edhe tjetra për kryimin e një faqe ku të rinjtë mujen me marrë ma shumë informata rreth universiteteve që kemi. Një pytje tjetër që pasën me këtë është se nësë mëni prej eksperiencave të uja me ndosë cilat jenë disa tema që kanë qenë ma të veçanta gjatë këtyre punëtorive në Apshiv dhe Podium. E, po vazhdoj. Që kam ka bo ma shumë të përshtypjen, është apet për këtëna të mindset, të mënyra mendimin, ku ne e kuptojmë shumë letë se është vetëm çështje mendimi, për shembull nëse dojmë me kriju një kompani. Çfarë do të thotë ajo? Në pikpamjen e parë kemi tendencë me besu që krijimi një kompanie është ose bëhet me shumë financa. Do më pas shumë pare, na vijnë shumë pare, investitorë, çka do për me fillu një kompani. Ku në fakt për startup mindset është diçka krejt tjetër. Me po startup mindset është me fillu diçka edhe të vogël, edhe të madhe, pa, asnjë financë. Cilat e mundësi, cilat janë, për dëshmërinë tonë kemi me vjetra. Thjesht, vetëm ja vlen me mu fokusu edhe me kryu këtë mendim. Se qysh me lidh pikën A me pikën B, me një ide kreative, edhe ato ajo më shëndru një kompani ose që na sjell individit ose një grupi të mira materiale ose një organizatës. Kjo, qëto kësha theksu mas shumë të që ka posë ndikimin edhe që mëndë që është diçka bazike në krijimin e mendësisë. Dashta më lidh me Dionin, për shembull nëse e analizojmë edhe Podiumin edhe Apshiftin, kryesisht janë fokusuar te një punëtori treditore. Andi grupet fituse e marrin një shumë prej 1000 euro që ndoshta nuk është një shumë shumë e madhe për me zhvillu një projekt. Edhe kanë një kohë, një periudhë 3-6 muaj me zhvillu idenë e tyre, që prap ndoshta nuk është një kohë shumë e gjatë për një kompani apo një projekt. Mirë po, te rasti për shembull i Dionit, e shohim që mjafton një shtytje, mjafton disa metoda, mi ofru këtyne trive, mi a tregu një farë besimi që këta munden nëse ka një ide kreative, munden me bo ndryshim, e shohin që këta prej një projekti, për shembull të FEMA, kanë vazhdu tutje, do të nuk janë dalë vetëm këto, janë angazhu edhe me organizata tjera dhe kanë arrit, do të me kriju kompania, apo për shembull edhe me fillu me prodhimin edhe produkteve tjera. Në tonë këtu, përmëndaj, mundemi me po me të vërtet që ca është rëndësishme, do të kur ta tripe japim hapsir, që këta me ardhë vetë, dhe të me idejt e tyre dhe i japim për krahje që ti realizojnë ato. Mirë, ju ndohet për këto projekte, a mëni më nga të regu se qëfar ndikimi kanë projektet fituse në komunitet? Sa mujnë më ndimu këto në zhvillimin ose ndryshimin i farë formët të mentalitetit
varet prej edhe temës të projektit. Po, tashti, po ndërhi unë e këtu, për marë, shamot që ideja unë që ka qenë pra për vetë punësimin edhe vetë aktivizimin për personave, personave hapësirë të kufizuar, dhe më thonë, na kena mëndu që në një farë mënyre që ti aktivizojmë edhe ti vetë punësojmë. Dhe kjo dhe më thonë është një arritje, duke di që problemet që kanë personave hapësirë të kufizuar, punësim edhe. Dhe që këto, kjo në ka shërby paka shumë edhe dhe më përqenë që në tarë më duke me bon shumë a shumë. Një ndikim, një për ndikimeve, për shumë për marë projektin e portë e përma, ka fillu me krimin e ulseve ekologike, që edhe në vendosë në sheshin, sheshin kërësorët Prishtines, ku në komunitet pika portë dhe pika ma forta e produkteve tonë kanë qenë bimë, sasija ma modhe, ne kemi vendosur kriter që gjitha bimët në krahasim me prototipin e parë cilat i kemi importu, me qenë gjitha vendore. Do të thotë, prodhuni do të kultivoni prej fermerëve lokal. E kemi pasur një komponent sociale që kemi nuk kemi dashur mi anashkalu edhe mi pas pjesë të statutit tonë, domethënë. Edhe atëherë, kur ne kemi nevojë për një bimë që nuk gjendet këtu, atëherë, jo mi ble gjithë bimën, po mi ble vetëm farën, bimën një rrit këtu, me idenë që vlera ashtuar e produktit me najtë në vendin tonë edhe një shërby fermerëve lokal. A i ka qenë projekti por, projekti dytë është Vertical Garden, projekti në cilin e kemi bo për në hyrën e Prishtinës të rrethin e Lakrish, aty në bi 21 bim, ku apet kriter i projektit janë që gjitha bim me qenë të rritura prej fermerëve lokal. Me projektin tjetër të moskave, ne kemi disa kontrata për eksport, ku në përmjet të këtyre kontratave ne po i fuqizojmë prodhust edhe robaqepsit vendorë. Dhe thotë, efekti po shkon domino, më thonë me pak, në fund kur pa arrim të po del që tjetë shumë i madhë. Faleminderit janë. Nëse s'keni diçka tjetër në shturët kësaj, nëse mundi përfund një mesazh për krejt rrit, se pse duhet ata mu aktivizu në punëtori të tila ose në programet të tila. Në marrë fjallin, përveç gjithave që i tham, që besoj që nuk ka diçka që nuk javlen, po javlen edhe javlen shumë, to kryesorët i tham, përveç tjera është shumë kënaqësi edhe kalon mirë. Ta dhe dihoni, pra, është kënaqësi edhe jo kalon mirë, pra, edhe ja vlin. Dhe më thonë që arrin me zhvillu diçka edhe me mësu që atë atërë 3 ditëve, po jo vetëm atërë 3 ditë, po dhe nëse e fitus, dhe më thonë që atë implementimin të shën shumë gjona, edhe duke bashkëvepru me tjertë edhe duke punu në grupë, sepse të punesh në grupë, gjona që në matet, apëse që javlin me morë pjesë në këto projekte, duke di që sumë kur gjonë, sepse këto financuën, dhe më thonë, nga UNICEF edhe është e zhvillon e sa të pak vetën edhe mundosh më bodë, dhe më thonë, diçka për vetën ose komunitetin pa morë parasysh. Së që javlin. Po veç me cek, do të të një dapësh, po asta saj që kalojnë mirë, do të të atrit në për këto aktivitete dhe punëtori, mësojnë gjona të reja, gjithashtu këta edhe kryojnë kontakte të reja, do të bëjnë shoqëri të reja dhe një kosisht i hapin vetës dyrë të reja për mundësi në tutje në të ardhmen, veçanërisht sepse këta tani janë atë fazën fillestare të krijimit të karierës të tyre dhe kjo besoj që është të jetë rëndësishme edhe për të ardhmen e tyre gjithës. Faleminderit gjithëve për këto komente dhe mesazhet e juja. Ju falenderoj edhe një herë për kohën që keni gjetë më marë pjesë në këtë panel. Shpresoj dhe uroj që ju dhe familjet e juja më qenë shëndoshë mirë gjatë kësaj periudhe të COVID-19. Dua mjë njoftu edhe një herë që këtë panel diskutimi u kryu nga YMCA në bashkëpunim me zyrën në UNICEF-it në Kosovë në kuadër të projektit Innovation Hub Gjakova.
Për të gjithë ata të interesuar që do të bëhen pjesë e këtyre programeve, ju lutem ndjekni rrjetet tona sociale dhe në faqen tonë të OMC-s dhe në atë të UNICEF-it dhe Innovation Hub Kosova për mundësi që shumë shpejt do të hapen. Falënderit gjithë dhe për vëmendjen dhe shihemi në panelet të tjera. Mirëmbëjtje. Faleminderit Nita, Diana dhe Meritan, faleminderit për ndarjen e përvojave të juve. E kaloni mirë ditën e mbarë.